Mirë dita. Sa do të shpjegoj një mënyrë si të bëni më shpejt indeks faqet tuaja në Google ose në Bing. Dhe në tërë makinerit të mba, duke prodhuar një list, duke shtuar një list hosting në platformën tuaj, sidomos kjo list sugjerohet dhe është e bërë për platformën WordPress. E vetëmja gjë që ju duhet bëni në këtë platformë është të instaloni një shtojcë, e cila quhet shtonjë të re, e cila quhet WP Ping Optimizer. Është një shtojcë tepër e përparuar dhe një shtojcë e cila për mendimin tim është tepër shërbyese, domethënë për prodhimet tuaja. Sepse nga konvestimi nëse ju publikoni një postim domethënë në WordPress tani, asnjëri nuk është në ndjenjë të atij postimi, thjesht domethënë është një postim që pritet të zbulohet nga makinerit e kërkimit në mënyrë që të bëhet indeks dhe të shkojë në data ta shtinë në librarinë e tyre si një post, si një postim domethënë që të shërbehet edhe më varet domethënë nga sa linke do ketë nga tërë interneti, nga tërë rrjeti web dhe nga faqet e tjera që ky postim të bëhet i famshëm ose të jepet një farë tjetër imuniteti nga makinerit e kërkimit si Google. Shtojse që të flasën tani në këtë tutorial është quhet WP Optimizer dhe është tepër tepër lehtë që të zbulohet, që të gjendet. Thjesht do shkoni tek kategoria shtojca, tek menuja e WordPressit dhe do thoni shtojnjë të re. Siç e shikoni do hapet këtë dritare këtu, që është një dritare domethënë normale e WordPressit për të parë, për të gjetur shtojcat, të cilat janë shumë përsosura për të bërë punën tuaj për çdo lloj gjëje, domethënë janë shumë përsosura. Dhe do vini një fjalë kyç, për shembull zën ping, WordPress Ping Optimizer, fjala ping. Dhe do kërkojmë për shtojca. Tani ky rrjeti im është çik i lodhur, faktikisht sepse jam me një domain dhe një server falas. Po nuk vonoj shumë. Dhe do hapet e para që është e para, kjo është WordPress Ping Optimizer. Edhe këtë që do shtypni, kjo është instaluar tash në këtë moment, por për mua, po për juve do jetë të instalojë tani. Në mënyrë që ta instaloni, do hapet një dritare në panelin e administrimit, e cila do ju thotë jeni të sigurt që do të instalonat kjo shtojcë. Kjo dritare vogël hapet për arsye nga që shumë herë ju mund të klikoni në një buton gabimisht, dhe WordPress për këtë gjë ka menduar, domethënë që të mos instalohen shtojca kos kodi që mund të bëhet në një e pa bërë, domethënë nuk më lavë mund të krijojë ndonjë problem faqes. Dhe këtu domethënë këtë do ta keni të instaluar, automatikisht do instalohet domethënë si shtojcë. Dhe e vetme gjë që keni për të bërë ju, keni për të vajtë tek shtojcat do transformoni automatikisht tek shtojcat të instaluara, po ndashi po e bëjmë në mënyrë manuale sepse e kam të instaluar atë shtojcë. Dhe siç e shikoni këtu do keni të aktivizuar WordPress Ping Optimizer. Okej. Do aktivizoni edhe ju nga menuja që do ju paraqitet, do ja thot hap mas hapi. Pastaj do klikoni në butonin Settings, kjo është në anglisht, nuk e kam përkthyer akoma në shqip. Dhe do hapet kjo dritare e cila do ketë vetëm një adres ping, e cila do jetë kjo Ping-O-Matic, që është e para dhe është adresa normale që ka platforma WordPress për të dërguar ping në makinën e kërkimit. Këtu për juve un kam një list të shërbimeve ping, e cila përbëhet nga 206 mame, ja prit një minutë ta shikoj. Besoj që është 206. Ne diçka e tillë. Ju kam vënë edhe në postimin tim këtu siç e kam. Për ju që po ndiqni video nga YouTube, ju lutem mund të shkoni në blogun tim personal webdesignshop.pk/blogu dhe mund të gjeni më tepër informacione për këtë listë dhe ta bëni copy paste në mënyrë që ju ta instaloni këtë në sajtin tuaj. Dhe siç e shkon këtu kemi më tepër se një server ping, që kjo është një punë e shkëlqyer për neve nga që
WordPress këtë punë e bën automatikisht, domethënë me një kur ne vim tek postimi dhe klikojmë me butonin botoje. Tash këta kanë në shqip, se kanë dhe bloje të tjera në gjuhë të tjera domethënë. Dhe kur shtyp butonin botoje, automatikisht çon ping, dërgon ping në të tëra këto shërbime për të lajmëruar që një post e re ka dalë në web, domethënë. Dhe pingu me radhën e saj i jep lajmërimin makinerisë së kërkimit, si për shembull Google ose Bing. Dhe vin shumë më shpejt në faqin tuaj për të zbuluar dhe për ta përshtatur në librarinë e tyre si post. Por WordPress Ping Optimizer është diçka më tepër se sa kjo, domethënë. Shumë herë juve kur përpunoni një postim ose shtyp një postim, ruajeni skicën ose shtyp një buton të mbar, çfarë do butoni gjë tjetër, ju transmetoni një sinjal ping në web, i cili kapet nga makinerit e kërkimit si një sinjal, do më thënë që përpiqet dikush që të verifikoj që është kështu. Po ama po e futët këtë, e bët vazhdimisht, e vazhdimisht, e problemi këtu është sepse ju mund të ndëshkoni nga makinerit e kërkimit për abuzim të këtij sinjale dhe ndëshkimi është tepër i rëndë. Domethënë është arrin deri në fazën që ju mund të bëheni ban nga makineri, nga ajo makineri i kërkimit, ose si Google ose Bing. Domethënë të tëra rezultatet e kërkimit tuaja në atë makineri do të fshihen. Dhe faqja jote, faqja juaj nuk do të zbulohet në atë makineri. Thjesht, domethënë do humbni shumë vizitor. Dhe prandaj unë ju sugjeroj në mënyrë tepër të sigurt që ju këtë shtojës duhet ta keni në makinerin tuaj, në platformën tuaj WordPress, për mënyrë që ju ndihmon të bëni punë më të saktë dhe më të sigurt për veten tuaj, domethënë që ju nuk do keni probleme majtas ose djathas me këtë lloj me këtë lloj problemesh. Kjo është e gjitha. Faleminderit shumë për këtë radhë. Do vim përsëri me video të tjera, nëse keni ndonjë pyetje, nëse keni ndonjë gjë për të pyetur në mënyrë që t'ja shpjegoj çfarë lloj pyetje të ato që ka lidhje me web design, ju mund të ma lësoni mua këtu në kanalin tim dhe unë do ju përgjigjem me një video ose një blog ose një post për kac, në qoftë se unë më konsideroj që kjo duhet të ketë dhe shpjegime domethënë të tepërta. Edhe është një problem tepër i rëndë që mund të dojë edhe vëmendjen që të ketë dhe një postim me shkrim për juve. Tani faleminderit shumë kësaj radhe. Ju lutem patoni një like aty post tek videoja. Dhe po që se kontrollojnë që kjo video ishte tepër e mirë për juve dhe tepër e dur, ju lutem bëhuni abonent dhe shumë video të tjera do të vinë brava kësaj. Mirë pafshim, ju uroj suksese dhe botime të mbarë. Mirë pafshim.